testi poligrafit ose makina e së vërtetës, së cilës i nënshtrohen kandidatët për drejtues apo hetues të byros kombëtare të hetimit, si dhe punonjësit e policisë së shtetit gjatë vetingut, cënon rënd dinjitetin e individit. Me këtë argument, Komiteti Shqiptar i Helsinkit i kërkon gjykatës kushtetuese shfuqizimin si të papajtueshëm me kushtetuten të neneve në dy ligje përkatëse që detyrojnë kandidatët i nënshtrohen me çdo kusht poligrafit. Konkretisht kërkohet papajtueshmëria me kushtetutën e nenit 34 të ligjit, ku bëhet fjalë për kriteret e emërimit të drejtorit të byros kombëtare të hetimit, në një nga pikat e së cilit parashikohet se ai duhet të japë pëlqimin për të nënshtruar testit të poligrafit. Informacioni në raportin e përgatitur nga specialisti poligrafit mbahet në konsiderat gjatë procesit të përzgjedhjes, si dhe neni 38 ku parashikohen kriteret për emërimin dhe largimin e hetuesit të byros, ku thuhet se të ke dhënë pëlqimin për t'u nënshtruar testit të poligrafit rreth integritetit të kandidatit. Komiteti i Helsinkit thotë se individi në këto raste trajtohet si objekt dhe jo si subjekt. Në padi thuhet se nëse kandidati shmanget apo refuzon t'i nënshtrohet testit të poligrafit, ati i hiqet e drejta për të vijuar garën, edhe pse mund të plotësoj të gjitha kriteret e tjera, çka e vatën në pozita diskriminuese. Testit të poligrafit i janë nënshtruar kandidatët për drejtues të BKH-s, si dhe ata për hetues të po të njëjtit institucion. Gjykata kushtetuese ka vendosur ta kalojë në seancë plenare këtë çështje, por seanca e parashikuar për të zhvilluar në datë 23 mars u shty për më vonë, dhe data do njoftohet në faqen zyrtare të gjykatës. Përmes një padije të dytë të depozituar në shkurt të këtij viti, Komiteti Shqiptar i Helsinkit kërkon shpalljen si antikushtetues të një neni të ligjit për policinë e shtetit, që jep mundësinë asaj të kryej përgjime. Në nenin 131 të ligjit parashikohet që policia, me qëllim parandalimin e ngjarjeve kriminale, grumbullon të dhëna përmes mbikëqyrjes së komunikimeve jo elektronike të personave të dyshuar në ambiente publike apo të hapura. Por kjo sipas Komitetit të Helsinkit, cënon të drejtat e individit dhe për këtë arsye duhet shfuqizuar.